Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, thumma amma ba'd. Të nderuar vëllezër, sërish na kthehemi në mësimin e dytë mbi landën e tauhidit. Ashtu, kësaj radhe do flasim për tauhidin uluhie. Pikërisht pjesën më të madhe dërmuese kam ja kushtu fjalës la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, pasi që kjo fjalë është boshti i tauhidit rububie. Tauhid rububie është baza e këtyre tre tauhideve. Rububie, asma o sifat edhe uluhie. Do me thonë, me njësu Allahun i vetë një adhurus. Kur ta bash ibadetin e adhurimin, mos gabo me përzime dika, mo me shok, mo me interes, mo me përpavi, mos e pa për gjin, as për melache, as gjë tjetër, se për ndyshe bëhet hije pluhur. Hije pluhur. Allah i ka thënë Kur'an ata të cilët i bojnë veprat mirë, po i shoqërojnë edhe me diçka posa Allahu te rashanu, nuk e bojnë vetëm tauhidin e pastër, po e shoqërojnë me ortak, me rival, thot Allahu wa qadimna ila amelu min amelin faj'alnahu haba'an manthura. Ata njerëz të cilët kanë bërë vepra jo të sinqerta, do t'ja marrë me ata dhe do t'ja sjell me ditën e Kiametit, do t'i bëhet hije pluhur. Imagjino me marr një pluhur e me çdo mal, edhe frymë madhe, edhe me bokshë dorën, ajo i merr këtë. Domethënë këtë vepra ti merr dhe ti asgjëson. Tauhidul uluhia është adhurimi Allahu xhalla shanu. Madje qëllimi kryesor pse kena ardhur në këtë dunjë e dini? S'kena ardhur me as me hambër, as me pi, e jo vetëm u martu, e jo mu shumu, e jo mu lasdru, e jo mu shumë tjera. Qëllimi kryesor është adhurimi. Edhe Allah ka përmendur në Kur'an, kush e di ajetin? Bravo. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk ju kam krijuar as xhinat as njerëz për asgjë tjetër, vetëm se ta njohin Allahun, ta adhurojnë Allahun. Pse kemi kush na silli neve, çka do të bëhet me neve, e më pastaj ku do të shkojmë me ardhmëria jonë. Këtë pyetjet, nëse ja pashton vetes, çon me një qëllim, është një shmëria apo njohja e Allahut xhela shanu. Ibadeti apo adhurimi. Ibadeti ka një definicion, nuk e di, a keni ndëgjuar ndonjëherë, apo ju ka rasti në mësu, imani, adhurimi apo ibadeti ka një definicion, apo për kufizim. Definicioni i adhurimit është ismun gjami li kulli ma yuhibbuhu Allahu yarda min aqwalin wal a'malin adh-dhahira wal batina. Ibadet apo adhurim do të thonë një emër i përgjithshëm për çdo gjë që e don Allahu dhe është i kënaqur. Mund të jetë fjalë apo vepër, mund të jetë e dukshme dhe pa dukshme. Krejt që kjo do të thonë adhurim. E që kjo adhurim më ta pranua Allahu xhaleshan, më ta bë kabul, që mos më shku huq kjo vepra, qof namazi, qof zekati, qof sadakaja, qof leximi i Kuranit, qof dhikri, qof istikfari, qof tauba, qof respekti nanës, i babës, i mësuesit, këtë të çuni ibadet. Mirë po më ta pranu që ta Allah dhe kabul, do të më plotësu dy kushte. Kushti i parë është këtë vepër me bë sinqerisht vetëm për Allah, qof sadakan, qof çajturit, qof taubën, qof leximin, qof çfarë dush vepër, duhesh me bë sinqerisht. Kushti i parë është sinqeriteti, ndërsa kushti i dytë është mashallah ndjekja apo pasimi. Çfarë vepër që të bë, namazën e ke bë për Allah. Mirë po çka ka bë pejgamberi? Agjerimin e bën sinqerisht, nuk e bën për asgjë tjetër. Edhe dyta, munohesh maksimalisht si ka xheru pejgamberi sallam. Leximin e Kuranit e bën vetëm për hir të Allahut xhaleshan. Për asgjë tjetër. E dyta, e bën në atë formë sikur që ka bë pejgamberi ka lexuar Kuranin. Të çajturit e bën vetëm për hir të Allahut xhaleshan. Mirë po e bën në formën sikur se ka çajt Rasulullah alayhi sallam edhe gjithë veprat tjera. Pa preja shtim. Ato çon dy kushtet. A dy themelet adhurimit, apo që dy ruknet e adhurimit janë një, dashuria e plot e Allahut dhe dorëzimi dhe nënshtrimi i plot ndaj tij. Çdo vepër që e bën, do të më bëj veç dashurinë ndaj Allahut. Unë e bëj këtë vetëm se dua Allahun xhaleshanu. Qof namazin, zakatin, abdesin, Kuranin, dhikrin, me dash dikam për Allah, me bëj vizit për Allah, se adhurimi nuk ka veç namaz, më në mend. Çdo sen që e bën, vetëm për Allahut është adhurim. Madje që keni orë tash, këto për mëne 2 ditë ose 3 ditë, mos gaboni më shku hoç. Banë një ka marrë Zot vetëm për Itanin, se me këta unë afrohet te Allahu xhaleshanu, e bën sinqerisht adhurim është. Mi po që kjo adhurimi për me pas të dy ruknet, rukni i parë është me pas dashuri të plot ndaj këtij,
edhe dyta në nshtrimin total. Këto janë frika, jo, është diçka tjetër, ka lidhje me këta, po unë jam domethënë në tjetër sen. Këto janë dy ruknet, dy kushtet kanë, sinqeriteti dhe pasimi, definicionin, mos harroni se ndoshta kam për t'ia lip, kur t'ju them ç'është ibadet, ç'është adhurim, kam i thonë është emër i përgjithshëm, çka e don Allahu dash i kënaqur. Mund të jetë thënie edhe fjalë, mund të jetë punë dhe vepër, mund të jetë e dukshme, edhe pa dukshme, e jashtme apo e brendshme. Ajetin mos harroni, nuk i kanë krijuar xhinët dhe njerëzit për asgjë tjetër, vetëm se me adhuru Allahun, me njoft Allahun xhaleshan. Do flas për shahadetin. Kjo është më e rëndësishme për krejtëve. Përkatësia në Islam konfirmohet me shprehjen e shahadetit: Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Me këtë ti dëshmon edhe ti më bash pjesëtar dhe kijise në Islam. Që do të thonë dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot dhe yni i cili meriton me të drejtë adhurohet dhe se Muhamedi a.s. është rob dhe i dërguar i tij. Si rezultat i konfirmimit kësaj fjale, ndër të tjera, si ta thush këtë fjalën, e kena të mbrojtur gjakin, zona ta prek gjakin, e as pasurinë, e as nderin, bravo. Këto tre gjëra nëse i thot dikush e deklaron shahadetin këtë formulën, ky njeri çfarë garancë ka nga Islami, nga gjithë muslimanët. Zguzon mja prej pasurinë, mja vet, me marr. Gjakin, zguzon me rrej, mi mshu, Allah mëse baf, mja del gjak me mbyt, edhe treta zguzon mja prek nderin. Të tre gjanat janë të shenjta. Në momentin që e thua shahadetin, ti më të garantojnë do tre komponentet më të mëdha. Ky shahadet është porta apo dera që mundsohet të futesh në këtë ndërtesë madhështore me emrin Islamit. Islami është ndërtesë, për me këtu me pagujt një kartë asaj shahadetin. Se ta pa shahadetin e kucat atë edhe futesh mrena. Po e po folë kështu praktike tjetër bëj kapshme për juve. Kjo është farka e shpëtimit në detat e errësirës dhe ignorancës. Kjo është ajo që bën ndarjen mes besimit dhe kufrit. Kush e thot këtë, kalon nga kufri në besim. E thuçet fjalën, ti më bash musliman, nuk je mosbesimdar. Kjo fjalë që ne e themi me gjuhën tona, por që pak e ndjemi në zemrat e tyre. Ka vlerë të zakonshëm tek Allahu xhaleshanu. Shumica thotë dikush me gojë, ju ka bën ndoshta edhe mekanik, mirë po rrona është me depërtu këtu. Ju ta thush me loçkën e zemrës, me mbrëmsinë e zemrës. Ajo le reflekton. Ajo ka pozitivitet. A e dini se shahadeti ka qenë refreni i gjithë profetëve. Këtë pejgamber e ka pas refrenin, kanë shahadetin. Çdo profet e ka thonë këtë fjalë. E ka zbutur gjuhën dhe zemrën e tij me këtë fjalë shahadetit. Andaj Muhamedi alayhis salam e ka thonë, kush do më konfirmoj se këtë pejgamber e ka pas këtë refren, ka thonë pejgamberi Allah, fjala më e mirë që kam thonë unë. Edhe pejgamberi për parabi është fjala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Këtë kjo është formula e shahadetit. Këtë pas ka pas këtë moto, slogan, refren kanë shahadetin. Kjo fjalë është dhikri më i madh. Kush bën dhikr Allahun? Ka lloj forma dhikr. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah jetë kalon këtë dhikr. Kush do të përmend Allahun me format më të mira, le ta shtoj për kujtimin e shahadetit se ka përkujtuar Allah në formën më të mirë. Ky shahadet është që ja ripërtrin imanin kur ai dëpsohet dhe vjetrohet. Se imani her pas here zbehet. Ka në hadith se cilë nga juve i vetrohet imani, sikur që i vetrohet petka dhe këmisha. Lut në Allahun më nga ripërtri imanin. Me disa haditha dopta ka thonë, kush e thot shahadetin i ripërtrit imani. Sikur se me la petkun. Edhe te dikun ka bazë si koncept thënja e shahadetit. Vlera e shahadetit. A dini se kjo fjalë e cila nuk ka shumë shkronja, është fjala më e rëndë në peshorën e njeriu ditën e Kiametit. A dini këta? Vlera më e madhe në ditën e Kiametit, Allahu xhaleshano këtë njerëz ka më marr në pyetje, dhe secili për ty ka më thonë çfarë vepra dhe punë ke bë, bjerni edhe ti vendosmi tek peshora e kanarit. Edhe kanë aqit njëri për njerëz, ka më thonë 99 regjistra. Bëjë regjistra, kush aso kjo një regjistër? Ditarët na për shkollë keni pa. Ama ditarët sa shesyni
Sa që syni njeriut prej qasht në qasht botës, horizontit. Qa që ka më konë një regjistër? 99 ka me nëzirë Allahu Gjeleshani një personit. Ka me thënë, shiko të këto 99 regjistra. Janë e vedetum gjdo vepër që ke bandu njo. Shiko mos të këna bo zullum, mos të shkujt dhe një krim në gjuna i që pa e bo ti, dhe sa kemi shkujt robi kërë shikon. Thot jo, zot as një. Ma dje thot, unë disa i pas në arru, unë, mirë pa ti kanan evidente. Kur i poshtë, po më kujtot se për me kam bo unë atë krim. Qo të gjëna me syja, po me vesha, me zemara, a me dora, me kama, po, me plana, me ideja, kuj di shka. Pastaj Allahu Gjeleshanu, kur ta shikje 99 regjist, me këta, ju pëshpreza. Me një fjallë pregaditet për nëzjarë. Thotë Allahu Gjeleshanu, a ki po dhe një sin dhe një pun të mirë, dhe një pun që është me pesh, e cila i mund këto, ki menon, kur të menon 99 regjistra me të kësia, thotë, edhe në veti me pas vodën një pun të mirë, a ka shansa me te kalu këto të kësia ta? Edhe u shprejsa. Thotë Allahu Gjeleshanu këshire, na nuk bëna pa drejtësi. I thajmi me laqeve, si edhe i pun të mirë, shë i ka bo kjo robe, t'ja matmi tek anet tjetër e peshorës. Ja si idhin bitak, indeks, si kartë e leton njoftimit. Në aty shkru në fjara la ila ila Allah. E merë këta, edhe kjo thot veti, shka i ban dobi la ila Allah, 99 regjistra me gjunaje, të mëdhajat, voglat, dukshme, pa dukshme, qëllim, pa qëllim. Thotë Allah, vaga kalzon, peshorja, mos fal para kuaj. Kur ta vendos tu, kur ta vendos shahadetin, 99 regjistra, çka? Bim posh kjo e mund. Thotë Allahu Gjeleshanu, nuk ka sen që ka e mund fjallën Allahot. Edhe ki gëzohë. Këtu dënshesh vlera shahadetit. Mirë po mos ta keq përdormi. Mos ta keq përdormi. Ose keq interpretojmë. Se shahadeti i bandubi nësi ka kushtet. Do të flasë fund 7 kushtet e shahadetit. Edhe dyta nuk vjen me dedi pun dhe vepër cila e prish kanë e as gjëson shahadetit. Një për tyre është kufri dhe shirku. Nëse robi ban kufr dhe shirk, nuk i ban dobi as shahadeti. Po ka qëllimi nëse vjen me gjunaje, 99 regjistra, gjunaje të vogla të mëdha, mirë po nuk ka arritin gradën e kufrit dhe shirkut. Se nëse arrit, nuk ban dobi fare. Aja bie ndesh për plase me shahadetin. E lusë Allahun Gjeleshanu që kjo fjallë të në rendojmë peshorën e punëve të mira në ditën kiametit. Është ajo që ka për në mëndzir njerëzit nga zjarmi i xhenemit çdo besimtar. Sepse Zoti ka thonë, ja kanë bërë haram xhenemit që ta djeg kanë përjetësisht atë njeri i cili ka thonë nga thevësira e zemrës la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, madje edhe një herë në ymër. Njerë në hymër. Me laqët i njohin besimtar me shenjat ata që kanë dhe i nxirin nga zjarmi i xhenemit. Kjo fjalë quhet ndryshe dhe qelsi i xhenetit. Shahadeti njihet si qelsi i xhenetit. Në xhenet nuk hyjet me forcë, në xhenet nuk hyjet me rishfet, nuk jet as me njoftësi, e as me mik, por me një qelsi e cila ka emrin la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Luma i që e ka këtë qelsi, me të cilën do të hapë dyrë të xhenetit. Kjo fjalë nuk është një fjalë goje, është aq e rëndësishme sa që pak njerëz e dinë rëndësinë e saj. Për këtë fjalë janë kriju qiellët dhe toka. Për këtë fjalë janë mbitur plotësisht ndaj kësaj fjale njerëz të mirë. Për këtë fjalë janë dërguar pejgamberët. Për këtë fjalë kanë zbrit libra dhe kitabe. Për këtë fjalë është kriju xheneti dhe xhenemi. Me këtë fjalë i pët fund kësaj dunjaje. Për këtë fjalë u krijua njeriu në formën më të bukur. Ka prej tyre që i bindën, po ka prej tyre të cilët nuk i bindën. Për këtë fjalë erdhi feja, kanë zbrit libra, janë dërguar pejgamberë. Dikush u lodh, dikush u plagos, dikush u vrap vetëm për këtë fjalë. Për këtë të gjithë këtë ndodhen për esencën e kësaj fjalës, jo për një fjalë goje. Mos mendon se thjesht janë vrarë musliman për shahadetin vetëm si fjalë goje. E ka ditë se kjo fjalë ka peshë. Ka peshë të madhe. Kjo fjalë i ka ndonë njerëzit nga besimtarët në jo besimtarë. Çfarë mund t'i ndojnë njerëzit tjerë në dunjë? Ata i bashkon njerëzit pasuria, familja, interesi dhe shumë gjëra tjerë. Por fjala la ilaha illallah Muhammed Rasulullah i ndon njerëzit në besimtarë dhe jo besimtarë. Kjo fjalë i ndau njerëzit në banor të xhenetit dhe banor të zjarrit. Për këtë fjalë u kanë vendosur peshorët. Për këtë fjalë ka më dhënë hesabi llogaria ditën e gjykimit, e cila mund me zgjat 50000 vjet. Për këtë fjalë porositën pejgamberët e Allahut, fëmijët e tyre, para se me ndru jetë në sahatin e vdekjes, pejgamberët i kanë thirrë vllatë vet. Thotë Allahu për shembull në Kur'an,
Lukmani e ka porosit gjën e vetë, ka thonë, beso Zotin dhe mbaje pastër fjalën la ilaha illallah. Jakub alayhis salam, para se më vdeka, i thiri fëmijët e vet dhe i tha: "Çka keni më adhuru pas vdekjes time? Si ndroj ju unë jetë? Ju ka do t'ja mani? Keni më ndru kiblën? S'keni më thonë shahadetin?" Ata i thanë: "O baba jam, nëse vdekti, na kena me vazhdu akoma në atë imanin, besimin e gjyshve tonë, Ibrahimit, Ismailit, Isakit, edhe tyje deri në fund." Po, nëse njerëzit nuk dëshmojnë, çfarë peshe ka tek Zoti, kur vetë Allahu xhaleshanu dëshmon se nuk ka zot tjetër përveç tij. Për këtë kanë dëshmuar me laçet, edhe njerëzit, edhe burrat e mirë, nuk ka zot tjetër veç atij, dhe tek ai do të themi të gjithë. Këtë fjalë themi me 10 herë në minaret tona, në namazet dhe lutjet tona. Madje edhe fëmia kur na lind e presim me këtë fjalë duke ia thirrë ezanin. A shihni pra se nuk është fjalë goje shahadeti. Ai që thot këtë fjalë ta mendoj mirë, ta nxjerr prej zemre e ta kthej prap në zemër, se ndoshta kjo fjalë do të shpëtoj në këtë botë dhe botën tjetër. Shikoni se këtë fjalë armiqtë e Islamit të kaluarën e kanë kuptuar ndoshta më mirë se na, edhe e kanë konceptuar më mirë se na. Andaj ata nuk e kanë thënë kollaj fjalën la ilaha illallah. Kur i ka thënë pejgamberi sallam, thuni me fjalën la ilaha illallah e Buxhelit, thuaj se me këtë fjalë unë kam me dëshmu për Allah ditën e Kiametit. Thot një dietar, thot Allah e vraft. Mos më nëse s'ka ditë me thonë e Buxhelit fjalën la ilaha illallah. Se kon arab, na nuk jena arab. Ai më mirë se na di me shqiptu me artikulu la ilaha illallah. Allah e ka ditë e Buxheli se nëse tham la ilaha illallah, mas kësaj ka punë. Unë zguzoj me shku te putat. Unë zguzoj me shku te idhujt. Unë zguzoj me festu festa fejeve tjera. Unë nuk zguzoj me bo këtë punë, e atë punë, e ka ditë, thot Abdullah ibn Wahabi, Allah ja thef qafën e Buxhelit, i cili ka ditë shahadetin, do shta më mirë se shumica e ignorantëve muslimanëve që e thonë me goj, mirë po në jetën e përditshme ja kthin shpinën kësaj fjalës. Fjalë e madhe është. Që se vogël më çfarë peshko, mirë po lip çka kërkon punë. Kërkon çka? Kërkon punë. Çka do të thonë ta thuash shahadetin? Do thot ta besosh me gjithë zemër që njën tënde, që ka Zot, që ka një Zot dhe vetëm ai është i cili meriton të adhurohet në univers. Është një forcë vetme dhe absolute. Të gjithë cilat janë ëndra, janë gënjeshtra, janë mashrime dhe janë këtë falc, hatab. E dyta herë ata mësoj më fokusu në ders, se për ty është për mujone, për veti i kanë kalu këto, i kanë zone. është për favorin tënë dhe për gjithë tjerë. Jo me mua, për maska në museba. Se kështu të regon dhe sërzitet, për ndyshe e të regon të kundër tënë. Nëse të regon sërzitet, e kidhe për kërën teme, se të baj lutje, të baj dua. O Allah shtoja vullnetin, dëshire, për në kundra zinë, në pengon edhe privojsh për i lutjetve, mësuzve dhe agjallarve. Në tjetë mësime edhe për juve. Qa do më thonë lërë Allah? Ta besoj se Allah është Zoti i cili meriton të adhurohet në univers. Përveç Allah janë rrenja, gënjeshtra, falca, është e kot, është batil. Ta besoj se është vetëm një forcë që ka në dorë jetën edhe vdekjen e njerëzve. Allah i ka në rritën e vetë, kur kush qetër, as një shtet, as një sistem, as një imperativ përveç Allahu Gjereshanu. Ta besoj që Zoti i sprovon njerëzit dhe i nxjerr nga ato sprova. Kur ta besosh këta me gjithë qenien tone nga brendësina jote, do të jetosh krenar edhe me ballin lart, me zemrë të qetë, se vetëm është një Allah, i cili nëse thot të bëhet filan puna, ai vetëm thot bëu dhe aja bëhet edhe nuk i merr fare ku. Kjo është kuptimi dhe domethënia e fjalës la ilaha illallah. Kjo do thot se ka vetëm një të adhuruar, që meriton adhurim dhe respekt, është vetëm një Zot, Zoti i gjithësisë. As njerëz, as krijesa, të gjalla për të vdekur, as dru dhe as gur nuk e meritojnë adhurimin, sepse janë krijesa të Allahut, krijuesit të gjithësisë. Dashuria ime është për Allahun e gjithësisë. Njëti im është vetëm për Allahun, nuk ka pjesë askush tjetër veç tij. Fjalë e madhe. Namazi jem është për Allahun, kurbani jem është thjesht vetëm për Allahun. E mirë dhe keqja janë për Allahun subhanahu wa taala. Kur duroj vetëm për hartë Allahut. Kur gëzohem, nuk e haroj Zotin. Kur mërzitem, prap nuk e haroj Allahun Gjereshanu. Që ky njët, që ka kështu jetën full, agendet mush, që ky njët di me thonë fjallë la ilaha illallah, edhe la ilaha illallah nuk ka me korit, nuk e shgënjen ditën para se mëra me ndru jetë. Se ki ka jetu, ka investu të në ditën, ky jeton me këtë fjallën.
Nuk ka nevojë këtina mi ja përmendën në rastin e vdekjes. Imagjinat atë tan ditën që e kanë 10 orë, 12 orë ditë, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Këta njerëz Allah nuk e shgënjen momentin e vdekjes. Të dëshmosh këtë fjalën la ilaha illallah, do të thotë se vetëm është një ligjdhënës, është Allahu, i cili ka të drejtë vendos këtë botë. Ai është Allahu i madhëruar. Ai vendos dhe vendimet e tij ka absolute për besimtarët. Prandaj kur thuhet respektoni shariatin e Zotit, dini se shariati është ligji i Allahut. Zoti thotë, nuk do të besojnë ata njerëz që thonë se janë musliman, derisa ta besojnë mirë urdhrin e Allahut. Nëse Zoti urdhëron për diçka, derisa ty të kënaqet zemra me diçka tjetër, di se nuk e ke respektuar fjalën la ilaha illallah. Ti e thua ma nuk e rat. Po ta thuash atë veprën dhe e gëzuar, ti bet vërtet buron shahadeti nga thellësira e zemrës. Nëse Zoti të jep një urdhër e ti të duket e rënd apo diçka tjetër të duket më e mirë se kjo, di se nuk e ke respektuar fjalën e Allahut la ilaha illallah. Ka më mbyll një tregim i cili flet për vlerën e fjalës la ilaha illallah. Një djalë i ri e dashuronte një vajzë dhe donte të martohej me ata. Pasi kërkon dorën e vajzës, vajza refuzon dhe ai shkon tek një imam i xhamisë. Sikur se ndodh me dotëri. Kur sunon në martume me një vajzë, edhe nuk ka shenja dhe simptome që do m'ja bën dikush, çmos ban ke vetëm ju ka mësuar mas asaj. Ne i themi, o filan, o mik, o dost, nuk të kam vetëm të kjo. Ku e di Allah, ku është hajrit e ti, do është e vajza tjetër, çka e ke këmgull ti pa tjetër të kjo vajza. Edhe kjo ka ndodhur kjo rast, derisa ka shku te një hoxh, i mërzitur se s'ka më dhe i thot imamit, çfarë më këshillon të bëj? E lipa dorën e vajzës, mirë po më refuzoi. I thot, ki djali i hoxhës, a futesh ndërmjetësues për këtë punë? Apo ndërmjetësues se më jam ushmenën, vajza të kthehet. Imami shikon se ky djalë e ka haru caktimin e Allahut dhe ka dashur një krijesë më shumë se krijuesin. Prandaj thot, a je musliman? Po, përgjigjet djali. Imam ja kthen, atëherë thuaj me gjithë zemrën tënde la ilaha illallah dhe thyj idhuj që ke brenda zemrës. Ka idhuj në zemrën tënde. Ti dashurin për krijesat e pas ke bërë idhull dhe e dashke më shumë se Allahu xhaleshano. Se ti për neve ka një zot mrena. Monen men. Se ti ka një zot tonë, ka një zot në zemrën tonë. Se dhe është ai idhull. Dikush e do ngruin më shumë se Zotin. Dikush e do veturën më shumë se Zotin. Dikush e ka mendje mallësi më shumë se Zotin. Dikush e ka postë më shumë se Zotin. Dikush e ka inatin. Për inat as për Allah nuk e fal. Kjo ka më shumë se Zotin. Kjo është idhull, hatim, feje, mos e lë me dy kom shkele. Nuk u zon zemrën tonë me zon diçka përveç Allahu xhaleshano. Se mojnë me kurrës nuk i bubarat. Nëse zën zemrën tonë diçka pas Allahut, para, pozita, karriera, fama, gruaja, evladi, inati, xhelozia, budallakia, kur nuk bash rahat. E imami i tha këtina më dëgjo, thuj nga loçka zemrës la ilaha illallah, se pas ke zemrën tonë diçka tjetër, që lëviz. Kur ta thosh la ilaha, ajo i mshon këtë dhe i thën këtë ato inatët, idhut që i kimrejna. Kjo fjalë këtij imamit është edhe për neve këtë, nuk ka vetëm për këtë djalin, për gjithë neve, duke mos e prashtuar vetën teme. Ne themi la ilaha illallah, por këtë fjalë nuk e shkon në zemrën tonë. Na themi shpesh la ilaha illallah, nuk na drit zemrën për mrejna. E themi vetëm se shprehi dhe kulturë gojës, ndoshta në zemrën tënde ka idhuj që zhvillohet çdo ditë, e ujit, e kultivon. Ti nuk e shfaq, a më ka shenja për mrejnë aty. E mshef para njerëzve, para Allahut që të mshef. Mund të jetë dashuria për njeri, dashuria për pasuri, apo për pushtet. Mund të jetë urrëtia apo frika ndaj dikujt, apo shpresa e madhe që ke tek dikush. Të gjithë këto janë idhuj, zotra, disa ata e prishin fjalën la ilaha illallah. Kur ta thuash këtë fjalë, thuje me gjithë zemër. Kur e thuaj fjalën la ilaha illallah me gjithë zemër, ajo shkon në zemrën dhe del. E shkon prap sërish në zemër. Kjo fjalë e shkon idhujt. E paston në oborin e zemrës. Zemra si shtëpia, subhanallah. Si obori i shtëpisë, nëse nuk e pastron ata gjubrën, ata shka rritën, zhvillohen, edhe ta ngulfatin shtëpinë. Ashtu është me gjunat dhe mëkatet, dashuria mas dunjas, mas parës, mas pozitës, mas pushtetit. Dikush vuj mas baraktizmit, nuk oni pare. Edhe kultivon. Ma dikur të thush për Allah leje, nuk e len. E merr se Zoti ju ka bë. I thu, për Allah. Ban rivalitet me Allah. Por kjo nuk diskutohet. A është për Allah? U kri kjo, kjo shka tjetër. Ky që nuk ka gjendje me dhomta,
e merr vetë ke ka jetë shumë, ka kultivuar, ka rrit, edhe ka problem. Andaj kjo fjalë i shkon idhujt, e pastron zemrën tonë, e bën si çapja e Allahut. Sepse ka pejgamberi që pastron çaprën për 360 idhujve. Edhe zemra tonë pa makikë ka 1, ka 2, ka 3, ka 5, ka 10, varet. Ti do të mastru çapën, zemra jote është çapja. E pastër nga idhujt. Kush shkon në çapën e Allahut, është i qetë, sepse nuk ka frikë askush përveç Allahut. I tillë është edhe zemra e besimtarit, i cili thot shahadetën me la ilaha illallah, i ratohet zemra. Përndryshe nëse ka dëni vogël, dëni zot vogël, nuk i ratohet. E lusë Allahun në i pastroj zemrën tona nga çdo zot edhe idhull që ndoshta e kemi në zemër e nuk e dim. Dhe ta forcoj zemrën tonë Allahu me fjalën la ilaha illallah. Të gjithë na e themi fjalën la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Këtë fjalë që e themi ne e kanë thonë dhe shokët e pejgamberit sahabët. Bile e ka thonë edhe vetë pejgamberi alayhi salatu wasalam me të njëjtën shqiptim. Edhe ka thonë la ilaha illallah, s'ka thonë ndryshe pejgamberi Allah. Ama ata nuk kanë patur fjalë tjetër. Po si ka mundësi që kjo fjalë tek ata ka bo shumë ndryshime, revolucion, kurse tek ne nuk ban asgjë. E themi me 10 herë në ditë, çato njerëzi nuk ndryshojnë, as sjellja, as morali, as burrnia, as sinqeriteti, hiç nuk dallojmë. Nuk bëna projekte çuditshme me mahni tjerëve. Çfarë ka të bëjë kjo fjalë në zemrat e shokëve të pejgamberit? Pse tek ato ka pas pesh? Ka një ndryshim thelbësor o vëllezër. A e dini se çfarë do të thotë kuptimi i fjalës la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah? Ai ishte dëshmi dhe ata ishin dëshmitar besnik. Menoni mirë, meditoni. Ata e dini se çfarë do të thotë kjo fjalë? Ajo ishte dëshmi dhe ata ishin dëshmitar besnik se fjalës. Kjo fjalë ishte beslidhje dhe ata mbajtën besën deri në ditën e Kiametit. Ishte amanet dhe mbajtën amanetin. Ata i kanë hap zemrat, shpirtin dhe mendjen ndaj kësaj fjale dhe kanë thonë: "O Zot, futu këtë fjalë në zemrën tonë." O vëlla, a e di se shahadeti s'na ka me gotas amanet e na. Këta e thamë me keq ardhje. Të na, a i gare thojnë, nuk e thojnë nga loçka e zemrës. Kur hiri kjo fjalë në zemrat e tyre të sahabët, nuk ka has pengesa. Ajo ka ndryshu zemrat dhe shpirtat. Nuk e ndryshoj sytë. As pomin e ftyrës, as flokët, nuk i ka bo manekena së kurse na me profil të mirë. Jo. Ata që ishin, ata mbetën. Jo, por i ka ndryshu botën e tyre të brendshëm, që na po kena probleme dhe sfidë madhe. Na ketë për jashtë ndryshojmi. Çuditët, flokët ndryshojmi, sytë, dhamë, vesh, musteqët, mjekën, durë, ketë për ndryshojmi. Çka shohmi, çka është edhe trendi botës dhe i nati ba. Këta nga mrena nuk ka. Dyqysh jemi dorëzuar. Kjo fjalë ka ndikuar te shokët e Rasulullahit. Ashtu siç bën magneti me ekurin. A keni parë se ç'bën një ekur kur afrohet tek magneti? Ai nuk ndryshon, nuk shtrembrohet. Paneti jashtme nuk deformohet, po ndryshon brendësinë e këtij ekurit. Të gjithë thërmijat e ekurit drejtohen ka magneti. O Zot, a që fort është kjo tërheqje, sa që ky ekur bëhet magnet për ekrat e tjerë, sepse janë drejtuar dhe afruar tek magneti. Edhe fjala la ilaha illallah është magnet për zemrat e pastra. Kush ka dëshirë që t'i afrohet kësaj fjale dhe t'i dorëzohet me gjithë jetën e tij, do ta shikoj se Zoti ka më ndryshuar zemrën, konceptet dhe mendimet e tij. Jo vetëm kaq për Zotin, do ta bëj magnet për gjithë njerëzit. Subhanallah. Jo kam bëu magnet të zemrës tonë. Jo që kemi konas kemi rahatuti. Njerëzit kemi të rregjve. Kemi josh njerëzit vej. Kemi alon sy çel njerëzve. Ama këtë fjalë ta thujmi nga loçka zemrës, me sinqeritet. Mos më lën vend zotra dhe idhuj tjetër. Pra Zoti do të bësh shkak për udhëzimin e shumë njerëzve të tjerë. Ndërsa sot kjo është një fjalë që e themi me qindra herë, por fatkeqësisht nuk del nga zemra dhe nuk thehet në zemër. Sot mendojmë se kjo fjalë do ta ndryshojë jetën tonë, por pak zbatohet në realitet. Ne themi do të hyjmë në xhenet me fjalën la ilaha illallah, sepse çelës e xhenetit, por çdo çelës i ka dhombat e veta. Kjo fjalë ka kushtet e veta, të cilat po nuk i plotësove, nuk hyn në xhenetin e Allahu xhaleshanu. Elusa Allahun e gjithësisë të na i fal gjunat tona, gabimet tona, të vogla dhe të mëdha, të dishme pa dishme. Ato që kemi bërë ato të cilat do t'i bëjmë, ato që e dimë dhe ato çka nuk e dimë. Elusa Allahun e madhruar që të jep kësaj fjalën në zemrat tona vend, ta ndryshoj shpirtin ton dhe ta ndryshoj mendimet tona.
E lusë Allahun të jap jetë kësaj fjale në familje tona, e ti udhëzoj familje tona drejt rrugës Allahu xhaleshanu, ti drejtoj njerëzit tek Zoti i gjithësisë. E lusë Allahun të na mundsoj që këtë jetë ta jetojmë me besnikërinë ndaj kësaj fjalës la ilaha illallah. Shpirtet të na dalë me fjalën la ilaha illallah. Të ringjallmi ditën e kiametit para Allahut duke shqiptuar këtë fjalë la ilaha illallah, të na nxjerrë Allahu nga zjarri i xhenemit për hafër të kësaj fjalës la ilaha illallah, edhe në fund të na hapë dyrë që është finishi, ëndra, ambicie çdo besimtarit në xhenet me fjalën la ilaha illallah. Në fund 7 kushtet e fjalës la ilaha illallah. Manin me 7 kushtet. Hajde nësë ka zojnë në gjuhën arabishte, nëse ta ka zojnë në gjuhën arabishte, unë kër i kam mësu këto çunat, i kam mësu se si thuhet kushtet e shahadetit në formë të poezisë. Mashallah. العلم واليقين والقبول والانقياد فدر ما يقول الصدق والإخلاص والمحبة وفقه الله لما حب. Bravo. Dëshmia fjalës la ilaha illallah, ç'është amaneti jonë, shpresa më e madhe këtë dunja, natën e vorët, ditën e gjykimit, i ka 7 kushte. 1. Sa ka arrit? Në sa minuta? U ba gjys? U kry? Ta përfundojmë që ta dojmë mos. 1. Detyria kësaj fjalës. Detyrojmë ta dimë kuptimin e kësaj fjalës dhe çka kërkohet për kësaj fjalës. Për prohimit dhe mohimit, se shahadeti ka 2 kushtet. Para se këto kushtet i ka 2 rukne. Quhen mohimi dhe pohimi. Kur thosh la ilaha illallah, nuk ka zot, nuk ka hyjni. Ti të mohu, nuk ka xhin, nuk ka melaçe. Nuk ka i mohon. Pastaj e pohon, vetëm Allahu me të adhurim. Që të thonë, shahadeti ka 2 rukne. Rukni i parë është rukni i mohimit. Diçka mohon. La ilaha, nuk ka zot, nuk ka hyjni illa Allah. Pjesa e dytë është pohimi. Vetëm ta ja pohon Allahu xhalesham. E para detyria e kësaj fjalës. 2. Bindja e kësaj fjalës. 3. Pranimi i kësaj fjalës. 4. Dorëzimi dhe nënshtrimi. 5. Sinqeriteti i kësaj fjalës. 6. Vërtetësia e kësaj fjalës dhe 7. Dashuria e kësaj fjalës. Këto janë 7 kushtet. Ata kanë 2 shtyllat. Mohimi dhe pohimi. Kam Allah për me thonë, po ku është, në është donë neve si mundësi, si dukov, besoj që ato shka deshta me thonë të dykun e për cilat e ju, lusë Allahun Gjeleshanu, Gjelalu, të fjallë të cetë u shprejën para juve, inshallah e ndjanë sinqerta vetëm për hirtë Allahu Gjeleshanu, se partë kam dobi june, pas edhe juve, më pas ta ju ua për cilat të shokve, migjve, dozve, jaraneve, familjeve, edhe i zbatonin në jetën e përdiqme. Allahu i ndëroft, Allahu është për left. Selamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.